Përshëndetje të nderuar shikues, ritakojmë sërish së bashku tashmë nga edicioni i zgjeruar i lajmeve, fillimisht ju njoh me titujt kryesor të tij. Liderët e Bashkimit Evropian janë mbledhur në Bruksel, ku sipas të gjitha gjasave çështja e zgjerimit nuk ka qenë në rend të ditës. Franca i mbetet stoike i qëndrimit të saj kundër zgjerimit të Unionit. Data e ngritjes së prokurorisë së posaçme SPAK është ende e panjohur, madje për këtë nuk ka dieni as kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Ibrahimi, i cili ishte thritur për raportim në Komisionin e Ligjeve. Një sasi eksplozivi shpërtheu në një mjet tip Benz me targa gjermane, menjëherë sapo pronari i saj hapi derën për të futur në të. Nga shpërthimi nuk pati viktima, por policia po heton për autorët. Gëzim Toma, një prej të dënuarve për vrasje në burgun e Peqinit, ka tentuar të arratiset nga burgu duke prerë hekurat e dritares së qelis. Toma në 2017 u arratis nga burgu i Trenovës bashkë me Admir Tafilin. Autoritetet tatimore vënë alarmin që shumë institucione dhe ente publike në vend nuk paguajnë kontributet shoqërore. Nga muaji shtator në thesar nuk do të kalojë asnjë pagesë pa derdhur më parë kontributet shoqërore. Albin Kurti do të formojë qeverinë e re në koalicion me Vjosa Osmanin dhe pa listën serbe dhe do të tregohet i kujdesshëm për një marrëveshje me Beogradin. Në emisionin Real Story, Kurti tha disa këshilla për Ramën dhe Zaevin lidhur me mini Schengenin ballkanik. Donald Trump habiti publikun me lapsusin e tij, sipas të cilit marrëdhëniet SBA-Itali datojnë që nga Roma e lashtë. Çfarë bën më e vend gabimin është reagimi i përkthyeses së presidentit amerikan. Liderët e Bashkimit Evropian janë mbledhur prej disa orësh në Bruksel në një takim që sipas shumë burimeve nuk e ka më në agjendë vendimin për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por nuk përjashtohet mundësia që kjo çështje të diskutohet sërish. Nga zhvillimet e deritanishme nuk duket se ka shanse të mira që vendimi refuzues të ndryshojë. Para kësaj mbledhjeje, disa nga liderët e vendeve të Bashkimit Evropian kanë dhënë qëndrimet e tyre lidhur me këtë çështje. Kryeministri i Italisë Conte deklaroi se takimi i dieshëm do të mbahet mend si një gabim historik. U përpoqa të bindë anëtarët e tjerë të BE-s se dy vende me shumicë myslimane kanë ëndër të futen në BE dhe negociatat me to duhet të nisin patjetër. Conte shtoi se shpresojnë që refuzimi i negociatave me Bashkimin Evropian të mbosi vendet pesimiste. Ndërkaq qeveria italiane nuk do të pranojë asnjë ndarje mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Edhe Greqia është shprehur pro hapjes së negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kryeministri grek Mitsotakis ka theksuar se Greqia mbështet rrugën europiane të fqinjëve në BE me kusht të përhershëm respektimin e plotë të marrëveshjeve ndërkombëtare të drejtave të njerëzit. Në rast të moshapjes së negociatave me dy vendet, qeveria Mitsotakis pret probleme në zbatimin e plotë të marrëveshjes së Prespës nga ana e Maqedonisë Veriore, ndërsa kryeministri i Hollandës është shprehur se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë bërë shumë përpjekje. Sipas tij, Shqipëria ka një rrugë më të gjatë për të bërë edhe për të përbërë shqetësim, veçanërisht sundimi i ligjit dhe ndarja e pushteteve. Kjo duhet të ketë qenë një çështje formaliteti pasi që presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker dhe shefja për politikë të jashtme Federica Mogherini thanë që të dy vendet kanë përmbushur kriteret e përcaktuara për të filluar bisedimet, tha kryeministri çek Babiš. Kryeministri lituanez Nauseda ndërkohë tha se nëse nuk jepet vendim për të filluar negociatat, do të shkaktohen pasoja të rënda politike. Presidenti i ri i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha më herët gjatë ditës se shenjat nuk janë të mira, duke theksuar se të dy vendet kanë bërë përpjekje të mëdha për të arritur standardet europiane. Shpresojmë që vendet skeptike të ndjekin shembullin e Bundestagut gjerman për çeljen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, kështu ka deklaruar gjatë një aktiviteti në Kukës presidenti Ilir Meta. Për negociatat nuk mund të flitet sot, sepse asgjë nuk ka përfunduar. Shpresojmë të ketë reflektim, kam thënë përpara, shpresojmë që këto vendet që janë skeptike të ndjekin në shembullin e Bundestagut të gjerman. Nëse nuk çelen sot negociatat, zotë president. Duket se ka dështim. Po të mos humbasim shpresën sot. I ka fajin qeveria apo sot në Kukës kemi këtu në Kukës kemi një gëzim edhe ta çojmë gëzimin deri në fund sot. Faleminderit. Shkojmë live tani me Partinë Demokratike, është zoti Luciano Bocci. Plotësisht Kushtetutën dhe ligjin e ri për Akademinë e Shkencave. Emërimi me dhunë i Skënder Gjinushit është realizuar sot nën presion të plot politik.
Ai është një regres shkencor, moral dhe politik, një uzurpim në grup i një posti publik. Skënder Gjinushi është rrëzuar me dekret nga presidenti i Republikës, por Edi Rama, në vend që t'ik bashkë me të, për dështimin e tij personal me negociatat, kthehen Akademinë e Shkencave në një organizat tjetër politike. Në krye të Akademisë Shkencave nuk mund të emërohet një person me angazhim të qartë politik, një person pas një kontribut shkencor, një person i cili përveç mendësisë komuniste në shtrimit ndaj Edi Ramës dhe Tom Doshit nuk mund të prodhoj asgjë shkencore dhe bashkohore. Kryesia e Akademisë ka bashkëpunuar dhe pranuar përdoret për të kryer këtë emërim tërësisht antiligjor, duke marrë mbi vete të gjitha përgjegjësitë ligjore dhe morale, para opinionit shoqëror, por edhe para kombit. Për të zbatuar porosim politike të Edi Ramës, kryesia emëroi Gjinushin duke i dhënë fuqi prapavepruese ligjit të ri të Akademisë së Shkencave për një proces tashmë të përfunduar me ligjin e vjetër. Emërimi i paligjshëm i Skënder Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave shkallmon tërësisht shtetin ligjor, pikërisht atje ku duhet të ishte shtëpia e drejtës, shtëpia e dijes dhe e elitës kombit. Partia Demokratike kundërshton me forcë këtë uzurpim të Akademisë së Shkencave nga Edi Rama dhe Skënder Gjinushi, si dhe dënojmë çdo ndërhyrje politike në akademi. Emërimin e turpshëm dhe të paligjshëm të ushtarit Edi Ramës dhe Tom Doshit në Akademinë e Shkencave, ne do të ankimojmë gjykatën kushtetuese sa po kjo gjykatë të jetë funksionale. Faleminderit. Ishte Luciano Boçi, i cili shprehet kundër emërimit sipas tij në mënyrë të dhunshme të Skënder Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave. Çfarë po ndodh në fakt në këtë institucion? Ne më herët kemi ndjekur edhe një reagim të vetë zotit Skënder Gjinushi, por le të lidhem me kolegun Osman Stafa, i cili gjendet pikërisht përpara këtij institucioni për të mësuar detajet e tjera. Përshëndetje, Osman. Përshëndetje Ola, atëherë zoti Skënder Gjinushi ka nisur sot detyrën si kryetar i ri i Akademisë së Shkencave. Ky vendim ka ardhur pas mbledhjes që ka zhvilluar kryesia e Akademisë së Shkencave ditën e sotme. Po çfarë ka ndodhur? Zoti Gjinushi është zgjedhur në krye të Akademisë së Shkencave në maj të këtij viti, por që nuk ka mundur dot ta ushtrojë këtë detyrë për shkakun sepse presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, nuk e ka dekretuar pra që ai të fillonte punën e re. Por me ndryshimin e ligjit, të Akademisë së Shkencave dhe hyrjes së tij në fuqi në datën 9 tetor të këtij muaji, pra bëhet fjalë për këtë muaj, i ka dhënë fuqi, pra ky ligj i ka dhënë fuqi kryesisë Akademisë së Shkencave që nëse ata antarët votojnë në shumicë për kryetarin e ri, pra konkretisht zotin Gjinushi, ai mund të fillojë nga puna. Por në fakt i vetmi person i cili e ka kundërshtuar pra nga antarët ka qenë profesor Ertan Fuga, i cili e ka quajtur antikushtetues këtë veprim të tyre për shkakun se sipas tij zoti Gjinushi është zgjedhur me ligjin e vjetër si kryetar i Akademisë së Shkencave, ndërkohë në karrigen e këtij institucioni është ulur me ligjin e ri. Sipas në momentin që gjykata kushtetuese, pra është në sinkron me Partinë Demokratike dhe ajo çfarë tha zoti Boçi pak më parë, ai do ta çojë këtë çështje atje për ta gjykuar dhe për të parë nëse ka një shkelje të ligjit apo jo. Po nga ana tjetër dhe në deklaratën për media që bëri zoti Gjinushi, ai e ka cilësuar vendimin, pra jo dekretimin e zotit Meta si një vendim politik dhe ndërkohë thotë që përderisa unë kam votat, pra dhe me ligjin e vjetër më është besuar, pra më është dhënë vota që unë ta drejtoj këtë institucion, atëherë edhe me ligjin e ri unë kam po këtë të drejtë që të ulem në këtë karrige dhe të vazhdoj punën time. E qartë, faleminderit Osman për ollësit që përsotët në studio. Faleminderit. Shojmë të tjera zhvillime me tone të ashpra, ka folur zëvendës kryeministri Erion Braçe teksa pritej vendimi për çeljen ose jo të negociatave të Bashkimit Evropian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ai theksoi se askush nuk e nxjerr Shqipërinë nga familja europiane pavarësisht se kush është vendimarrësi i madh apo i ardhur nga anët më të errta të racizmit. Askush nuk e nxjerr Shqipërinë nga familja europiane, pavarësisht se kush është vendimarrës i madh, politik bërës i madh, apo i ardhur nga anët më të errta të racizmit. Kështu ka deklaruar zëvendës kryeministri Erion Braçe teksa pritej vendimi për çeljen ose jo të negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Do të ishim të turpruar me kokën poshtë para asaj Europës që sot duhet vendos për ne.
Ne jemi në atë familje, i përkasim asaj familje. Nuk në nxjerr më dot kërkush në atë familje. Pavarësisht se ç'është vendimarrës i madh, e politikbërës i madh, apo i ardhur nga zgëqet më të errta të racizmit kundër një pjese që sot është në periferitë e Europës dhe jo për fajin tonë. Kemi bërë një zgjedhje të shkëlqyer para 75 vitesh. Do vazhdojmë të qëndrojmë asaj zgjedhje. Do vazhdojmë të qëndrojmë kursit tonë me Europën, me Perëndimin, për të luftuar se cilën prej fenomenave që edhe sot e kësaj dite, jo vetëm shfaqen, por Europa vetë i lufton. Ne duam të jemi pjesë e Europës. Kjo ka qenë zgjedhja jonë ndër shekuj, që nga Skënderbeu deri tek partizanët e luftës antifashiste nacional çlimtare. Deklaratat e zëvendës kryeministri Braçe i bëri nga Lushnja, ku mori pjesë në festimet e 75 vjetorit të çlirimit. Në një intervistë për Euroaktiv, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha shpreh se vendimi i Këshillit Evropian nuk është ai që shpresonim dhe dëshironim. Për liderin demokrat Basha, tani i gjithë fokusi dhe energjia duhet të përqendrohet në përmbushjen e detyrave të shtëpisë. Gjermania ka shtruar 9 kushte që përbëjnë udhërrëfyesin për hapjen e negociatave të antarësimit. Ne duhet të luftojmë me efektivitet krimin dhe korrupsionin dhe të krijojmë mundësi për qytetarët tanë që do të ndihmojë për të reduktuar emigracionin e paligjshëm. Unë kam besim se vendi im e ka potencialin për të përmbushur këto kritere. Tani kemi nevojë për leadershipin që do ta realizojë potencialin e plotë të Shqipërisë, citohet të këtë thënë Basha, që akuzojnë qeverinë socialiste për nivelin e lartë të korrupsionit në vend. Për demokratin Basha, reforma në drejtësi nuk solli asnjë ndryshim në vend, duke marrë parasysh faktin që politikanë dhe drejtues të krimit të organizuar vazhdojnë të veprojnë pa u ndëshkuar. Banorët e rrugës Siri Kodra në Tiranë janë tronditur nga shpërthimi i një sasie eksplozive që ishte vendosur një automjeti të parkuar këtë mëngjes. Ngjarja ka ndodhur në orën 7:45 minuta kur pronari i makinës tip Benz me targa gjermane, Artion Bylyku, ka hapur derën e mjetit. Forca e shpërthimit e ka shtyrë drejtuesin larg mjetit. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk raportohet për të lënduar, por vetëm për dëme materiale. Lënda plasëse ishte vendosur pranë derës së përparme të automjetit me targa gjermane, ndërsa po punohet për të përcaktuar llojin dhe sasinë e tij. Paniku që u shkaktua në zonë ishte i lartë për shkak të lëvizjes së fëmijëve dhe të rriturve që shkonin në shkollë dhe punë. Me marrjen e njoftimit, policia rrethoi zonën siç e shikoni, bëri evakuimin e saj dhe kreu shpërthim të kontrolluar të automjetit. Simptoma e një prej të dënuarve për vrasje në burgun e Peqinit ka tentuar të arratiset nga mjediset e burgut duke prerë hekurat e dritares së qelisë. Në këto momente ai është pikasur nga shërbimi i sigurisë së burgut dhe është ndaluar. Gëzim Toma vuan dënimin me 20 vite burg për vrasje, grabitje dhe arrati nga vendi i dënimit. Në nëntor të 2013-s, Gëzim Toma u arratis bashkë me 6 të dënuar të tjerë nga burgu i Drenovës, mes tyre edhe Admir Tafili. Pas arratisjes nga burgu i Drenovës, Gëzim Toma u arrestua 6 ditë më pas në Greqi dhe më pas u ekstradua në Shqipëri, ku vuan dënimin në burgun e Peqinit, por tashmë i shtohet edhe një akuzë tjetër. Debatet ashpra janë zhvilluar sot në seancën ndaj Emiliano Shullazit dhe 4 të pandehurve të tjerë në apelin e krimeve të rënda. Avokati Endrit Zelës, Bledar Shania, kërkoi dorëheqjen e kryesuesës së trupës gjyqësore Albana Boksi, duke pretenduar se është në një tjetër proces administrativ në gjykatën e Shkodrës me xhaxhain dhe babain e gjyqtares Boksi. Avokati sqaroi se ai po mbron palën e paditur nga të afërmit e gjyqtares, madje këta të fundit e kanë fyer gjatë procesit duke i quajtur si kriminal. Kjo kërkesë u refuzua nga trupa gjykuese, çka bëri që avokati të braktiste sallën e gjyqit me pretendimin se nuk mund të vionte procesin me një trup gjykuese që ka konflikt interesi. Avokati theksoi se gjyqtarja Boksi nuk mund të japë një vendim të drejtë për shkak se mund të ketë ndikim nga familjarët e vet. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe i pandehuri Endrit Zela, ndërsa i pandehuri Gilmando Dani kërkoi për të disa të herë përjashtimin e gjyqtarit Arben Vrioni me pretendimin se vëllai i gjyqtarit e ka kallëzuar penalisht Gilmando Danin dhe vëllain e tij lidhur me një aksident të ndodhur më parë. Në përfundim, gjykata vendosi t'i caktojë Zelës një avokat kryesisht, ndërsa seanca e radhës do të mbahet më 28 tetor ora 11.
Gjykata e krimeve të rënda vendosi të pranoj kërkesën për gjykim të shkurtuar bërë nga i pandehuri Armando Koçeri. Togat e zeza të krimet të rënda e kanë ndarë çështjen e Koçerit nga pjesa tjetër e grupit të Habilajve. Në seancën e ardhshme pritet që prokuroria të jap konkluzionet përfundimtare për të. Armando Koçeri u arrestua në tetor 2017 pasi në banesën e tij në Babic u gjet një sasi shumë e madhe marijuane, rreth 4 tonë, e cila ishte gati për t'u trafikuar nga deti për në Itali. Hetuesit thonë se droga i përkiste bandës së Habilajve. Grabitjet në shtëpitë e emigrantëve apo të moshuarve në Korçë janë kthyer në një shqetësim real për këtë fundit. Ata thonë se ndihen të pasigurt dhe i bëjnë apel policisë që të marrë masa. Banesat e emigrantëve apo të moshuarve kanë rënë pre e grabitësve në juglinje të vendit e sidomos në qytetin e Korçës. Vetëm 4 ditët e fundit janë shënuar 4 raste vjedhjesh, 3 prej të cilave janë bërë publike nga policia. Në 16 tetor, 2 banesa në lagje numër 4 të qytetit të Korçës u grabitën nga persona ende të paidentifikuar nga policia, pasi shfrytëzuan mungesën e pronarëve të shtëpisë, të cilët ndodheshin në emigrim. Polikseni Gorari është një nga pronarët e banesës që u vodh më 16 tetor. Prej vitesh ajo jeton në Greqi, por kur mori lajmin për vjedhjen e banesës, e shqetësuar u nis me njëherë drejt vendlindjes. Më lajmëruam dje më orën 5 mbasdite, u nisa me autobus, 12 rrugë, arrita në mëngjes, të vish të gjesh një shtëpi, ne e dimë si e kemi verë shtëpinë. Punojmë si qeni atje për 2 leka, vim blemë këtu, i sjellim në shtëpi, e duam shtëpinë të vim të rrimë një mua në barë që vim të qetë. Kjo është e keqja. Le ato gjëra qikën, po s'kam siguri sot e tutje, akoma më keq. Grabitja me armë dhe maska, e cila ndodhi mbrëmjen e 14 tetorit në lagjen 3 të qytetit të Korçës, tronditi jo pak opinionin publik, ku grabitësit dhunuan dhe lidhen 2 të moshuarit për t'u marrë para. Edhe pse kanë kaluar 5 ditë nga kjo ngjarje rënd, policia ende nuk ka asnjë person të dyshuar apo të identifikuar për këtë grabitje. Ngjarjet e javëve të fundit në Korçë kanë rritur pasigurinë dhe shqetësimin tek banorët, veçanërisht tek të moshuarit që jetojnë vetëm. Të rrezikuar sa s'ka me ku të vej. Atë njëkin njerëzit zguxon të lesh shtëpinë, çfarë? Shumë të rrezikuar. Nuk ka një kujdesi në çështja e policisë të dalme për lagje të kontrollojnë, të bëjnë, ku diun. Sigurisht s'ka asnjë. Ku diun se mos vinë dhe mua në shtëpi. Shteti dhe policia duhet jetë akoma më vigjilente. Me frikë plemë në atë. Alarmante është policia të vërdorë. Një situatë alarmante është rikthyer në arkën e sigurimeve shoqërore pasi shumë institucione dhe ente publike në vend nuk paguajnë kontributet shoqërore. Drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Edelina Ibrahimaj thotë se numri i institucioneve është i lartë dhe nga muaji shtator në thesar nuk kalon asnjë pagesë pa derdhur më parë kontributet shoqërore. Shumë punonjës të institucioneve shtetërore dhe enteve publike do të përballen me mosmarrjen e pensionit në pleqëri, pasi institucionet ku ata punojnë nuk i paguajnë detyrimet për sigurimet shoqërore. Kemi evidentuar një numër të lartë institucionesh publike që kanë pasur detyrime për kontributet e sigurimeve shoqërore. Drejtoresha e përgjithshme e tatimeve Edelina Ibrahimaj thotë se Ministria e Financave ka vendosur që nga muaji shtator çdo pagesë e institucioneve në thesar nuk do të kalojë pa derdhur më parë sigurimet shoqërore. Që nga muaji shtator asnjë pagesë e institucioneve publike nuk kalon në thesar pa paguar detyrimin e kontributeve sigurimeve shoqërore, pasi është një përgjegjësi e Ministrisë së Financave, është një përgjegjësi publike ndaj të gjithë të punësuarve, të cilët nëse nuk u paguajnë kontributet sigurimeve shoqërore, nuk do kenë pensione në të ardhmen. Një ditë më parë, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili ka denoncuar atë që ai e konsideron skandal të dimensioneve shumë kritike, lidhur me sigurimet shoqërore të punonjësve. Sipas Vasilit, janë 1107 institucione publike të cilat nuk paguajnë sigurimet shoqërore dhe borxhi akumuluar arrin në 110 milionë euro. Akti normativ që pritet të miratohet nga qeveria sipas Partisë Demokratike vullos dështimin e kryeministrit Edi Rama me ekonominë edhe për këtë vit. Drejtori i kabinetit Partisë Demokratike Dorian Teliti thotë se me të gjithë përpjekjet për të fshehur këtë dështim, treguesit fiskal flasin për përkeqësim të mëtejshëm të ekonomisë.
më pak punësime dhe më pak para në xhepat e qytetarëve. Akti normativ qeveritar fsheh të vërtetën mbi dështimin e mbledhjes së të ardhurave. Nuk parashikon asnjë ndarkë për shpërblimet për pensionistët dhe të pamundurit. Uldjeshëm, investimet në projekte zhvillimore dhe infrastrukturë braktisë qëllimisht ish të përndjekurit. Ecësuria negative e mbledhjes së të ardhurave, ku vetëm nga tatimet dhe doganat mungojnë $60 milion në 8 muajt e parë të vitit, do të vazhdojë të thellohet akoma dhe më shumë gjatë muajve të fundit. Edi Rama ka në tryezën e tij të punës një dokument konfidencial ku parashikohet që me ritmet aktuale të ardhurat nga tatim doganat do të jenë 90 apo edhe $100 milion më pak. Kjo qeveri që erdhi në pushtet me mashtrimin e dëm shpërblimit të plot të ish të përndjekurve politik i ka braktisur ata përfundimisht. Me këtë akt normativ, qeveria ka vendosur të shkurtojë nga buxheti $30 milion nga shpenzimet për investimet publike, duke ulur ndër të tjera investime në sigurinë ushqimore, zhvillim rural, ujësjellës kanalizime, arsim profesional apo edhe ato universitar. Në shkojmë tani në një hapësirë publicitare, pas pak në studio me mua do të jetë zonja Klajda e Gjosha, do të flasim për negociatat.